ti falë Në zakë lë mojmë se së me erë dhe ty të ratë të dalë Në zakë moj mojmë se së me erë dhe ty të ratë të dalë Ta dhash mëj ta dhash, besën ty ta dhash Do të gjithim të nëzit, për kujtim ta dhash Ta dhash mëj ta dhash, besën ty ta Do të gjithim të nëzit, për kujtim ta dhash

Nesën ti të dhash Do ti tim të nëzit Për ku i tim të Tadash, ljotin tim të nëzit, për kujit tim t'adash Tadash, mëj t'adash, pisër ty t'adash Ljotin tim të nëzit, për kujit tim t'adash Mirëm edhe mistër e artë sonë të në ketë janë Kosovë shohë, falen dhe e publiku tonë që nashikon që dhe jao Por, stafi janë është i mrekë dhe ushëm Që në unë dhëtë me falen dhe ruqë e pa një punë për javëshme të mrekullueshme të mirë. Ka një herë kanë vonesa, po un jam aq se vonon më shumë ti. Thema Construction kompania më e mollë në vendin tonë që ndërton në Ter Kosovën, në Prishtinë. Fush Kosov, Suharek, Felizaj, pra, emri amri me i malë i ndërtimeve të larta në Republikën tonë. Dhe vogël për simpatike, pije zyrtare të këti emisioni, ta shë e 7 vite po bëha Golden Eagle, një pije që prodhohet në Suharekën tonë të, të dashër, për Medi në Kosova e gjenë këtë botën, është pija me shqitur e prodhuar në Kosovë. Pra pia shqiptara që prodhuar në Kosovë, është Golden Eagle dhe është me shqitur në në barën rruzën të kësur, si pije e vendit tonë. Por e ka një pije pashës qërë, ata që kanë nevoj me pia pashës qërë, relax, ta këna është shpirtin. Gjigondi nga vështëria Arioni Kompani kemi pjesë të këti emisioni, e ka ndërtu tërë vështërin Mitrovicin dhe është arë me ndërtu të një pishtin të re, lagje me një pamje briljante, ata që dojnë me pa krejt pështinën, që shtojnë bla shqiptarës si në shëplak dorës, të kë Ariani Kompani e keni zjedhin. Shkojnë pak në Mal, Allegro, një dhe dy, lagjët e një ora tash me VIP në Kosovë, ndodhe në Arton, nja 20 km për Pishtinës, dhe sa të botë autostrada për Gjilan, më shkurtuat, rrugës se i bjenë shumë afer, ata që dojme të një vend me 4 stinë e kanë mundësin, tek Allegro, një dhe dy, tashme një është i lagjia vja e pisep se mbi në lajtë shtëpive janë të bleme nga njerëz që ju ishe një shpesh në për televizora apo njerëz publik, por lagjia do të përlohët në muajnë korek, kanë me të pak shpi pa ufshit, ata që ka një ondër me të një venë me katërstind, tek Allegro, një dhe dy e keni zhjithin. Këthejme në Prishtinë, ku për ndërtojnë roka qenë me të lartë në kryqytetë, është arditi i grup. Ju që keni qenë me tu në Zhurum, në Metropol, në Hallakom, e keni një vend ideal tek lagja më në Prishtinë, lagja Dardania. Arditi i grup ia zgjidh kët marak kët çef, kët problem që ose e keni. Kthehemi tek mysafiri i parë person që për mua është shumë specifik. Është një djalë që kur e 17 vjet e la Kosovën për të u pastaj si çlirimtar në vendin e vet, e ka pi pushkën dhe sëd, falë misafi që e kam këtu, falë shumë djemëve dhe vajzave që e kanë ka pushkën, shumë të renve dhe gjallëve që janë për mua gati të ren, ne sëd mbajme misione, festojmë, jetojmë, shetisim dhe flasim shqip pas një problem. Bekim, shqyti. Bek, Mirë mamë. Mirë se nga kjarë. Pa në derit. Vesh për shkon të uforcu, pijen e paske qitë vetë. Qepre Musafiri mirë, e qitë pijen vetë, nuk të bënd të lash, mi qit qit e qitë pijen, mi qitë pijen. Me ndova është veç reklamë, po e parë që dhe po pikë. Ja, do të dhe mi pikë to. Bekë, mirë se nga kjarë e, në Kosovë show, e kena pas planë dhe dëshirë. Këmë të gjerëm shtinë e mëqë, mirë se ju të gjerë. Këmë të me të pasë mëti, po ule pa thon. <laughs> Ti ki qef këtu me din Kosova që janë. Edhe që janë sportizë. Edhe që janë kështu me, me energji dhe energi. me, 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 me fuqi dhe me... Po ti, energji ki bëllë, nuk di ku pe mërë tonë këtë bërim të energjiës, po ta shotrupin rupin kështu e ki në vipe i qëtë njëtë qështu i, asë një je, asni të nuk je, asë nuk e ndryshu, për e atë herë kërë s'kun po. Kështu ofërë, se na atë këna po edhe ne për shumë bidjot të kalumës, po takimi me ty fizikë, Për mu është i një, nuk ndryshon kur gjatë. është një thani universale, ne jetoj me të menduarit tonë. Oshtë të vërtet. Me me të tonë. Që... Oshtë të vërtet. Bek, një djali ri, 17 vjeqarë, gati pa i botë 18, emigrën për i Kosovës, për qëllime studimi, i nga këj vend, kur nështë ta ona do të ashtë mi plasë këtu, por regjimi, kushtet, mundësia, të obligoj me e lëshu Kosovën përkosisht. Edhe për të u kësy, më ndejë si një, si që thujnë këta artistat në kongë, si një rufe në vendin tonë. Pse shkohet të regona pak për publikën tonë? Unë e di, po kam qef me tani këtë rëfim publiku jonë që ose 17 veqarë që i kemi sot në Kosovë. Këllë mërë falimderit për ftesën, falimderit gjithë të le shikusin në ndjekin të në emisionin të juj, një emision shumë i shqequar dhe ja kushtani një, një pjese që më të vërtet kanë dhonë shumë për Kosovën. Kosova dhe Shqiptarë të Kosovës për herë të parë janë të lirë dhe sigurisht që pa e mohu kontributin askujt, por në këtë rast duke e vequ kontributin e një pjese që nuk është në përshqindje në shumë i madhë, nësët e the dhe ma herët ndërtojmë lirë shumë të në kërë qytet, jetojmë lirë shumë dhe jemi të lirë. Dhe më thonë... Bile bile ka njerë, kër e mendan njerë i vaqë thellë, duhet më qënë koma më përti, to zëzat jenë atë lirë për herë parë. Pa një që ka do një tash? Vetëm du me të përmisu, të emigrimi em në Suedi, nuk ka shku, dhe me thamë... Në Zvizër së fillemisht? Jo, kam qenë në Suedi fillimisht, dhe të në vitin 92 kam emigru në Suedi, dhe përshkak se nuk e kisha moshën pjekuris që atje logaritet me qenë të ma refuzojnë kërkesën për azil, s'kam shku për shkollim në atë kohë, po kam shku për azil, përshka këse... A për azil ke shku, që e pasaposit në motën e kabume? Falem po, po do në qenë shumë shumë Dhe në atë kohë, të e po kërkesën time që ka qenë plëtë fuqishme, sepse në vitin në klasën e tete shkollës firullore, e kam registru gjimnazin u në Sloveni, dhe në atë kohë, nuk dëshirën të që të miratohi transferi që u bon nga Slovenia e në Beograd, si që dini shumë djemë tani në këthy të vdekur. Ndër ta në këshërë i joni, i do la që... Edhe në arkivolat të, të, të blinduar, dhe one pas taj, pas i krytë gjitha ato shërbime në Mitrovis, Nish, në Sloveni, dhe nga Beogradi, në disat të, të nga këthejnë në Kosovë, përshkak se kemi qenë numërin madhe dhe filloj lufta e, e Slovenisë, dhe une nuk vazhdova shkollimin në gjimnazin në Shtarak, vazhdova shkollimin në marën bektesht të vushtris. Dhe vazhdeme shtë harë që me ka ndalu policia, si që dim se përse Kosova ka qenë robruar, dhe ne kemi qenë i madhe i vogël të maltretuar nga i pushtus, sa harë që të ka ndalu policia dhe të kam pyt për shamu se ke dokumentacion, ma jep dokumentacionin, ty të ka identifiku e emri, bekim shyti në stacion dhe ata nuk e kanë pas parasysh për shka. Dhe shpesherëm kanë marrë me vetëm, kanë maltretu në, në, në stacion politikor dhe më mërzit më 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 jetën, momentin që e kanë përfundu gjimnazin, përshka këse unë kam hi 5 vjetë e gjysë në shkollë dhe kam përfundu gjimnazin dhe më thonë ma herë një generatë ti obligohë dhe përforën me në shu veni dhe unë obligohë me në shu të dhe në këtë rast Milaj Mzeka ka qenë atë për këthys në Suedi dhe është dëshmitari i gjallë e din historinë edhe deklaratën time që e kam dhonë në atë ko në Suedi dhe a i kërkon me domos që unë mështë këthejmë sepse mund të jem një viktime radhës nëse unë e shkojmë Beogradës në Prishtin. Përshka se pak dalem këshë në cilin aeroport mund të zbresh. Dhe e ka e, e, në, shtyp në, në shtypin ditorë të Suedis, e ka vu një artikull që një i ri cili ka qenë në gjimnazë u shtarak në atë ko, e ka ndërprej, përshka kësë e ka ndërprej kërkon shteti. Dhe normal shteti ka, ka mbështet, mirë po është dashë pa tjetër përshka këtë moshë sëstime që të jetë në një familje në të këti të mituri. Mm -hmm. Dhe familja parë suedeze, familja Larshën, që shumë respektoj, edhe tani të muën mkan, në kujdesje, për atë kohë dhe risa një kam mbush të të mëtë vjetë. Pas ta i e mas një vitë e gjysë me emigrojt, emigroj. shkojnë vizit e vlazni jemi në Zvizëri, kom mm -hmm. pas Dhe në ndërkohën e vazhdova jetën në Zvitër përkundër përpike dhe presionit që ma bëjke ajo nana dhe baba ekstra të është që jetën des. ti me më këshimboa dhe një familje ekstra, e. që këtheu vetëm të, të përfundoj shkollimin këto dhe pastaj e, e, në Zvitëra ngellet ato mirë po në gjitha vetën me vladrit e mi, oh. vazhdova, punova dhe erdha në vitin 98 në Kosovë. Ere një moment, prit, ere një moment, një djallë 17 veqarë që shkërë në Suedi, merët në kujdesit një familje Suedese, desat e panë të 셋, të mëtë vjetë, vjenë në zvitë të familja vetë të vlazit dhe luftat në Kosovë, po fillante. Pse vendu se mu kësi prapë mandinë në Kosovë? Sepse një djallë i ri, me lonë Suedinë, okay, me, me lonë në Zvitërën, ku ko gja se Zvitërra ko gja mirë, Ne ke, jemi 7 vlezër, 6 kemi qenë në zvizër. 6 në zvizër, po, këtë familja kushtimisht? Kemi pas kushtet mira, kemi jetush, kemi punu shumë, edhe në këtë kontest, kohë e dimrit është kohë pak ma, ma jo me shumë aktivitet uh -huh. të punë, dhe në vazhdimisht dimrit kam preferu që të jemë ma shumë në Kosovë uh -huh. dhe edhe afrë familjes, se kur për para me gatat për vitin e ri rime arë në Kosovë. Gjithë. Mirë për në nëntorë të vitit 97, kur është rrëzajrë për e zitit, mënë hoqë, a kifë Unë në natë kohë, përshka këse kisha një lidhje me një shok timin në gjimnazit në gjatë gjafa, që kanë qenë shok i ngushtë dhe si merë me ta, unë ndryshova komplet. Nuk kisha ideali me flëk gjata i diskotekave i motorë, po fillova të ashtë sepse vija nga një familje, babën e kom pas tri herë të, të burgosën politikë, edhe thash, diqka për ndodhë Kosovë. Të mund të vritë njerëzit në rrugë, edhe atëherë unë përshka këtë aktiviteteve të që i pas me kryetarin e LPK-s në Gjenevis, Kadriu, ka qenë edhe, edhe bashkëtari imi, atërë në veç fillova, erda për vitin e ri në Kosovë, i kështë disa obligime që i kështë amarën e që të shofim se si po uh, reagon qytetari ndaj një rezistencët të moshme nesër, sepse u që këja po folit që nga vitin 93-94 që është një, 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 një ushtri, është një organizat, dhe në fund fare ajo ma vetëm u identifiku, dhe për me shkurtu mua betin mm -hmm. ndodhi rasti i Likoshanit, Qirezit, Masabra, edhe pastaj i Prekazit, dhe unë me atë aparat thjesht që e kësha marrë për dëtyra tjera me, me fotografu dhe me thonë qytetare e, e, mm -hmm. situata, sepse Kosova, ta thash ma heret për herët par jemi të lirë, <coughs> po nuk ka kalon mekanizm pa përdojrë për shlirimin e vendit dhe për ndarjen nga kërmik shëkullor që, që e kemi. Dhe nuk kemi lanë metod pa përdojrë të asoj kohë. Ne kemi këshim një levizje, LDK-a s'ka qenë parti, levizja LDK-a s'ka qenë levizje dhe ka qenë dhe gjithë neve, dhe kemi mëndu që për mes asoj levizje, shqiptarë dhëtë mund të realizën në aspiratat e interesat e vetë a që farë i këshin. Por ja që edhe i durem edhe i ka një fund dhe na e kuptum që tani duhet pa tjetër të rështohemi dhe të i tregojmë që i provumë gjitha dhe duhet vdesim për këtë vend. E vendosim me u Më vesh uniformën, me kap mushkën. Çka i thërë lozdiv që ta në pa, shkonë në Kosovë për vitë? Para se më vesh uniformën, dhe më thonu në ato fotografi që i zhvillova në lagjen jasharaj, e kisha një qëllim esencial që ta se më zimbilizojmë opinionin po, e gjërë, gjitha në dhe i qka që qka pëndodhë, dhe më thonë edhe në vitin në, në altëtetë, dhe më thonë ka qenë marsin altëtetës për mu, që nuk kum, po në e farin të resi që, që të të shkojnë zvitërë, të, të bojmë ekonomijet, mm -hmm. në ndërtojmë, sepse në Kosovë po, po ndodhë luftë dhe i kësha po me sytë e mi, i kësha shkrej të fotografi me durët e mija, dhe këtë qëllimi em ka qenë uh, me i lansu në atë kohë në internet, sepse internetin në Kosovë ka qenë pak ma, ma i përfolun, po, por në botë në, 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 në Evropë sigurisht që ma i avansun. Dhe une uh, uh, për të regojnë i diqka. Në momentin që ato fotografi jenë lënsu në Tiranë, se ato është një keqë kuptim të, të datat me 31 mars, në me 31 mars kam qenë ushtar në Shqipënë, mm -hmm, në Kosovë, mm -hmm, në teritorët Kosovës, dhe mm -hmm. më thonë ajo është me datën 13 mars, kur fotografitë, e para te masakrës me prakaz. Ka dhe të tjerë që kanë fotografu po. dhe kanë një filmu, ka pas po. dhe televizion e po. suedese, që se po. une me televizion suedese shkova atje si gazetar suedese, me atë uh -huh. letër një oftimin që më thash në familjen që isha suedese, suede, shuyti lashën. Dhe në momentin që janë dalë në media të fotografi, une për hertë parë dhe të, të të kam dhanë një emision, kam full para kamerav, kam pas shumë rezervat të flasë para kamerav, Bilek ka qenë presion kogja shumë në atë dëtari Ibrahim Kelmeni që ka qenë atë kumë ka bo presion që duhet pa tjetër se duhet mi pa dhe gjenerata e re edhe në Evropë edhe në Kosovë që nuk janë kretu që këja me musteqe, me mjekra, me Sigurisht. po janë edhe djenë të rije, me flokë të rije, po më kujtuhu në fjallë të ti tani që qëfar ka thonë, ka qenë edhe Besa Qeku në prezentë edhe tash moderatori i radio-televizionit shqiptarë, në atë ku që për momentin... Nuk ka lidi, Aslan Bajrami. Aslan Bajrami, falim. Aslan falim, sot kam shumë mikë në këtë moment. Këtë moment e hup ka një ramri. Këtë janë emosione shpëtimi nga njerë. Hup ka një ramri. Dhe... Vendosim e dalë për la kamera. Në momentin që e kom banë atë intervjist. Intervjista duket që është shumë... Unë edhe sëtë nuk jam shumë para kamera, sepse... E ti pjesën e, e botës civilit, biznesit, jotë, të moderimit, asë të politikës, asë të asyja që asë të moderatorës, asë të kalidhje, në, në politikë, atë natë ka qenë sikur kur mi gjuni bume mes tiranës. Nuk Sh, ka folë më kërkush asë në shpe, asë në kafe, asë në transport publik, tjetër për posë e po që kishë ndodhë ndodh. në Kësovë. Mm -hmm. Dhe edhe pse kishë ndodhë ajo masakër e gjenocet dhe djegje shkatrim, me 5, 6, 7 mars, E, e, do informata si që dimna që to. leju për atë ko, si kur sot që pja u kufizën dhe më thonë në Rusia informata dhe, Sakt. ashtu kishë ndohë dhe më thonë edhe po, naftë të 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 ato, të Ajo është Shqipëri e cila në altë të e dim shumë mirë që ka qenë, mm -hmm. me problemet veta dhe dhe edhe politike edhe, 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 edhe sësio-ekonomike. Po, me gjitha të e preku emosionin e sësëllit shqiptarë. Dhe gjitha të materiale, fotografi që unë i kësha zhvillu, i pa po bota, i pa po bota shqiptare që ishme e rëndësishmja. Që kam lem për shtypje ka qenë me miki imi në, në, në kryshnësht familjes se ashara i në Gjermonin që linven e ka pas një, një, një salë të kryshnësht. Edhe ka pas shumë njerës në, në, në atë në lokacion, mm -hmm. në momentin që në, ka ardhë koha e lajmeve, nuk i këndërësu kush po vjenë, kush po vjenë, për i ka kanë shqiqu lajme, oh, që i ka qenë si rrështë, për gjithë edhe për si ata edhe për neve, dhe e kishë ndëgju, dhe më thonë Rifat Jashari mundet mi dëshmu këte, që kër e thetë të nuk ka rënsi, a ka thonë bekime, e kush e ka thonë, pa i e në me vesht e vetë, që këtu është e vërtet që jenë vra gjardë të antarë të familjës, jenë djegë dhe më thonë shtëpi, kanë vra dhe bakti, Mirë po, këtu e në vroa dhe sërpë, se i kumpo me sytë mi dhe me thonë, nuk i kumë nëmruas, nuk i kumë prejkë pulsin, mikshyra e ndekë, asë e ndekë, Po para shpis të Sahit i Asharit dhe Musi Asharit, i kumpo më shumë se 23-4 polis që jenë kontë shtrinë, jenë dhe më thonë, mas të shtënave që ka ndohë, dhe më thonë, ditën e tretë prej oborit të familjes Asharit. Edha i thetë, kur thetë një shqiptar që i kumpo me sytë mi, 30 shkijet vranë, është një farë far në gjallë e shpirë të si temë, sepse gjithë po vinë po më gullëshlojnë për gjallët të antarët familës, po dulë njënë dhe tha që janë vranë edhe një 30 shkijet që tu. 30 shkijet që ka po njënë, po ka dhe shumë shkijet tjerë që si ka po kërë, që, si po që si ka po kërë kështë tjerë. Dhe është një farë mobilizimi më rëndë shumë. Dhe unë e vlerësoj që ajo ka prejkë në dërgjegje në shumë trive dhe shumë bekimave, dhe të mendoshtë sëtë për një periudhë kastë shkurtë, Kosova, Erobruar, të organizohet dhe të e, zhvilloj një gwerile me një numër dhe me thonë që na kemi qenë pika. Pa keshë kuptime, po kërkumarën, këso unë e vlerësoj edhe besoj që kemi qenë grupi dytë maj madhë, ma si ka ardë Hashimi, Kadria, Samiu, gjithë këta, dhe me thonë ne kemi qenë grupi dytë, Bekim Berisha, Femi Ladruf, si ka nardë, dhe me thonë, paraneve, dhe na i kemi taku këta Shkupi, Morizi, hmm. gjithë ta përmes për për Shqipëris, ku natë ku ne kemi pas pikat e caktune. Dhe për publikun duhet ja u bëjmë një, një, një gjithë shumë të qartë. Ushtria e Kosovës nuk kanë nartë prej hane, janë këta, djemë tonë, motra tona. Nuk kemë nevojë dhe me thonë mi trajtu në ata e kanë lanë jetën e vetë, e kanë reziku jetën e vetë për një lirit të gjithë në dhe tyre sigurisht. Dhe në këtë kontest, uqyë këja në fillem është dashtë të organizohet të, në mirëbesimë. Dhe sigurisht që besimi ka qenë të jafer me jëtë, të dajat, të të zakuta. Ne kemi shku thon, në Tiran, ku kemi pas adres. Nga Tirana kemi shku në Bajramëcor, ku ka qenë shpia Besnik Tafes. Në atë shpi, dhe me thonë, e kemi kuptu që shpia Besnik Tafes qenë ka një shtëpi e Kosovës. Po i shkishin e migru, dhe me thonë, nga Dukagjini në, në vite ma heret. Ardian, e, e, generali Ardianit, dhe me thonë, ka qenë familjar i, i asaj familje, ato e kam taku qërim Kelmeni, dhe e kam taku komendantin i lirë konoshefësin mërgimin, e kam taku gani nuhën, e shumë e shumë tjirë, dhe, no. dhe me thonë, mështu hi në hakta shtë gjithë dhe me përmenë, sepse e, sot unë nga një herë ndihem e, e, i privilegjuar në një moment, sepse nuk e ka bo luftën Hashimi, Kadria, Bekimi, Hasani, luftën e ka bo u qikëja, ato tri shkronja tarta. Dhe më thonë, kjo është e, zanathila e ndjenis që duhet ta di se cili, cili prej neve. Po ku shë nisi ato tri shkronja, e dim se cili, nuk kem nevoj mi të tërsu, nuk kem nevoj dhe më thonë, patriot tonë, njerë që i kanë dhonë jetën e vetë, e që kanë qenë dënund nga, nga sistemi, më në gjesë më jë thonë jeni patriota, e në kësha më jë thonë jeni tratëtarë. Kjo do vetëm në një shëqëri, më fillimish pak keqë kuptime, pa, keq pa dashë më ofendua, s'kanë të pa edukune dhe ekonomike shumë dëpë. Dhe pas ta indikojnë shërbime të huja, që neve më në apërshanë këtë masë. Hej, Kosova për herët parë, është e lirë, është e lirë, për jo që kësë. Ato që kë nuk e nar pe hanën, na janë djemtë dhe motrat tona, është Hashim Saçi, është Kadri Veseli, është bekimberisha, është Femi Ladrovsi, është Ademi Ashari i parë që e dhëzi këtë këtë sen. Nuk kemi pas zgjedhje tjetër në vjen keq, mund të mendoj kush çfarë doj. Nuk ka pas mundsi Kosova mos liru pa luftë. Kto le të harron kush dë, se s'po duam për mëna, kush do le të harron, nuk ka mundësi. Sot do çu për shembull këtë botë apo ndihmën Ukrainës, janë Në 400.000 banor... 45 kan, milion banor. 4, 45 milion banor, dhe ishta me thoni, i kanë 200.000 ushtar të regull që 30 vjetë, i kanë gjitha teknologjinëm, duke... edhe musëm duke në patriota, lethojnë gjithë ditë njerëzit patriota. Patriotëm duke për përshamull ai grupë i cili me vite e vite ka në Shqipëri në një vend të robruar e ka mor armatim Shqipëri, edhe atje ilegalisht, me prunë Kosovë. Së sot përshamull, mundet një 20 milion më që nuk rahin edhe ta merë gjysën e Rusisë nëse ata më të vërtetin liridashtë dhe kanë shpirtin liridashës. Kështu që në atë kohë, ne kemi fillu dhe me thonë, prej tirane, kemi arën në bajramësori, kemi pas pikat nga bajramësori, kemi taku brezin kufitar në pjesën njerëzve që na kanë prit, i kemi ngarku nga rkesa dhe më thonë ato kuaj e mushka që, që, që kanë qenë, nuk i kemi pas kamionat e avionat me hynë Kosovë me ta, po i kemi bën me shpine me kuaj, edhe kemi hy pas taj në fshatrat buzë e, e, kufirit dhe një diqka duhet ta dimë gjithë qytetarët. Për 250 vitë e Serbia, jo që u mënu me asimilu këtë popull, po u mënu në mënyrën ma përfide me shtime zveti. Dhe posa qërështë brezin kufitar, ju siguraj që ata që kanë kalu e dinë. U dashtë me fshehë razimi ka lutë dhe më thonë ashtë të fshatra që kanë qenë 100% shqiptarë, sepse shërbimi udbes në ato fshatra, përsa që rështë brezi kufitarë, Shqipri, Malzi, Macedoni, kanë pasë bashkëpunëtorë tyre sa të kanë dashtë të ta vetë. Po falë familjeve të mëdhaja shqiptare, falë familje, se kur familje agronit, smëlic, që i kanë pritë qindre mira o në të familje, e na i kanë, kanë pasru robatë, Në këndon me hankë, në këndon me pi, dhe në kemi vazhdu pastaj në Glagjan, kemi vazhdu në Blaniz, për një Blaniz kemi ardhë në Dreniz, dhe pastaj kemi shku edhe deri të pjesa e Lapit. Në kemi qenë atëku në fshatin Zabërsh, ku zona Shalesa edhe zona Lapit kanë qenë të stacionune në një obor në dy shtëpi që më bëhënë pastaj. Këtë këta shpjegova, përshka këtë asaj që thash fillim, një popull të organizoj një ushtri në një vend dhe prej marsit, nuk po flasë për 93-94, po flasë prej marsit 98, deri në fund të luftës, me 20.000 ushtarë, që shpjeguat që kjo pek, kjo? me një grush njerës, që shpjeguat që kjo pek, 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 në shpjegim, kështu që me kuptu edhe e laj që nuk ka vesh e që s'ka sy. 20.000 ushtarë, me prunë një botë me që marë në vendit zënë. Nëse ti e shef për shemull ajo që ka ka ndonë një edhe e kupton që a i fmi 5 vjetë, 2 vjetë, edhe ma të ata nuk kanë ditë me luftu, ose ato, ato nona tona që kanë qenë moshës shtyrë, edhe ti nuk i rrug dalje tjetër. Nëse ki gjak shqiptari, ti kime me shfitzu maksimumin që ti dine dhe munësh me harën venin tanë. Kur gjumë mësë më ishme bo, je ofer familjes tane, kemi evaku familjen tane, nanën tane, motrën tane, vlaznin tu, një vendi kun ma cikurët ku kanë luftën, nuk rizikohet që mu granatu dhe mu mytë ata. Dhe kjo, unë e besoj që ju pësoni kom zhvillua të fotografi edhe i kom qukë. Po unë e vlerësaj që e ka bo një sensibilizim si dhe gjithë shqiptarve ka, e, e ka shtini... E ka vronë dërgjegjen, e ka sepse, mobilizu për zmarë. Se pjesa e, e, e organizimit, edhe pse kanë qenë numëli vogël, na duhet dim shumë mirë që për kundër që në Kosovë ka pas një levizje që e shumë maheret në LDK, ka pas në atë kohë dhe levizje tjera ilegale, ka qenë LPK-ja, ka qenë LKCK-ja, dhe gjitha ato, pas ta jenë rështu në një forcë për të luftu dhe të ashliru venin që në asë kemi kërku më shku asë në Beograd me luftu, asë nishë, po kemi kërku diçka ma sublimen që e ka bota, shumitha e botë sëtë, për liri dhe pavarësi të venit tonë. Mirë, e përmanet që këj venë në kështë liru, pa luzën në që kështë e botërështë. Po, apja din të shkyven, uqekës. Se është një farë luftë, jo politike, po një farë gjohë i shtrija u për djemë të uqekës, për njerës të uqekës, për fillimin filimin uqekës, për një farë me mordi kush më për kush e ka po më shumë, kush ma pak. A, a jemi uqqën, minjuhu, respect, të është për bëri uqekën me mirë njohë, edhe me respekt, edhe me tajtim të mirë fillë. Edhe kjo e ka një shpegim. Hmm. E tha ma heret që në brezin kufitar kanë punu shumë po. udba. Udba s'ka punu vetë në brezin kufitar, po. udba ka punu për 200 vjetë në gjithë teritorin e Kosovës. Mënësish në dëshbi. Dhe sëdë unë e të siguraj që edhe sëdë udba punu në Prishtin. I ka njërës të vetë, ata letë njëhen keqë për atë pare që i marrin isha alas për, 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 për vërthi jesin, sepse jemi popull që kemi vujt shumë, kemi kalu shumë armeqë, por nuk kanë mujtë më në thy, nuk kanë mujtë më asimilu, as nuk kanë me mujtë, as kur. Dhe as të as shtë tjetër shqiptarë që që mundohet ta zbe kontributin e djemve dhe vajzave më të mira të Kosovës që ja kanë ngrirë kamën për mishëri rukit vend ku atë kanë. Individ mund të ketë që kanë bodu më thon në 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 diçka izolune, bekimi e ka meritën për punën që e ka bëu, por nëse sot bekimi, po, qofën politikë, qofën biznes, e shke ligjën edhe bëndë i shka, ajdo të më përregjitë para ta. Sepse bekimi S, se, pra të mund ka lëftu. Sepse pra të mund ka lëftu bekimi. Dhe në kitë kontestën e vlerësoj që shërbimet inteligencë të gjitha botës, po posë të qëreshtë na që kemi armikun Serbinë dhe Rusinë, kanë bo shumë që qëja që e thati me pa po djallin e bekimit si kriminell, djallin e Hasanit se ka qenë ushtarë si kriminell, edhe tash një pjesë pa keç kuptime, unë e thash ma heret nëse kemi qenë 20.000 ushtarë në qëkë, dhe jemi 2 milion banorë i bje që në pjesë pas kemi qenë vetëm 1%, që pishtojmë që po thojnë 60.000, o bënë edhe 160.000 për papet pakjenë. Apet janë pak, dhe më thonë delta 10%. Gjithë këjnë ndryshemi malë, gjithë këjnë ndryshemi malë. Sotë Kosovë është e lirë, i ka institucionet e veta, kemi rrugë dhe më thonë që mund të shkojmë në dorsë për dy ore gjysë, mundu më kjeris, tash me hypu në tikerës të ashtë me shku në shkopë për një vrët e 5 minuta, Piks. kemi aeroport që mundet të përshamë me dalu madhësia. Po, po standardi dhe ka të shmëri është. Dhe me standardi është i, i, i njëti. Në shpi, një shpi mund është mi maru që kushtën 5 milion, po. edhe mund është në shpi dhe me thonë që e ka ujtë mërena, e ka vecet mërena, e ka kej standardet, si kuraj që e ka 5 milion, si kur ti që ke maru me 50.000 euro. Dhe me thonë, ne kemi ndërtu shkolla, kemi ndërtu universitete, i kemi ndërtu gjitha këtu, dhe i kemi ndërtu bashkë, nuk i ka ndërtu që këja, yes, i kemi nd Me tokësat qytetarëve është bo një i cili u shpëndohë. Shtë që është sëtë të merën për shamull në pytje, djemë të që pa më vërësisht kush është atje. Ty edhe u dënun, nësimi edhe... Edhe... Hisniu. <coughs> po, veç farë formë u dënun, nësimi edhe dhe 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 dhe. Ty të ka orë për shamull një kuti paradere, po. edhe u dënove. Po. Po, ne kam veç një pytje për atë gjukatin, me thonë, po ti më paske lajthit, se ti vetë ma ke pru kutim për mund më dënu. Falim nërës, ta kuptojmë bile qytetarët e mi që në kompliftu për këtë venë, dhe ta shtë i 23 viteve, del idiot, E ma bjen mu një kutija të që në nuk u dzejas mi prekë, se s'po dit asha ko letra, ka bume, dhe kure që jeli une, do të me shkun hagë mu përse për gjithë pëse këmë që jeli. Që është po do këtë bekë që po dënohën dhjem të uqekës? Pa në djenë është për ju shokë dhe luftës? Fabrikimet e dosjeve, besëm që kanë qenë qysh prej vitit në altë nënë. Po më vjen keshë, ka shqiptarë që kanë shku, kanë kërku për sh janë gjitha ta dëshmitarë që duhet pa tjetër me ndëgju. A i tjetëri u parasit si ma gjop, a i tjetëri u parasit pa ofendime, sepse jena në televizion publik Kjart. edhe respekt për gjitha komunitetet Sigurisht. të sene, ose, ose u parasit do me thonë si komunitet në të tjetër, mm -hmm. përshkak se komunitetet i kanë trajtu në atë kohë në Evropë edhe i kanë kan përfri do me thonë në, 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 në pjesën mm -hmm. e azil kërkusit të sene. Edhe sëdë, Kosovën Gjitur. edhe luftën e uqëkës nuk ka nevoj me pastru as bekimi, as asani, as syseni. Sepse lufta ka qenë e pasër, ka qenë për liridhi pavarësi dhe intervenimi natës me 23 mars në altë nantës e ka pastru gjithë shkafin. Sartek? E ka pastru gjithë shkafin. Më vjenë shumë keq për ata shokë që janë sëdë në hagë edhe po dënohen pa drejtsesht edhe të tjiret dhe me thonë e, e, presin të ndëgjojnë këta burrat që i kanë fabriku këto vardosje prej Beogradi e sigurisht që kanë gjithë mirëkuptim kuptim të ato e, familje Qa, që, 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 që dhëmë pare për atë punë. E din ata shumë mirë që i marim pare të letëm të ndëgjojnë kështu në, në televizion edhe në hisë për në keqë, po ishala që ato jesin. E, sigurisht që mi ditë familje të ty në e këshim për zonë sante për i shpije. Bikë, krejme dhe një këtë vëllim, pata një këdhim të kjo tjetra ku në për herë të parë për u që Për herë të parë për u që kam të gjuhë dhe me thonë për mesit smet ka drivë në atë të gjashtën. Në atë të gjashtën? Nuk 6. është për mensi u që këtë? Po, si një nuk lam me tëtë pa përdorë dhe më thonë, si mm. nuk lam thon, në shtetë pashku, aj, aj. dhe tash është momente që ti roku më armë dhe që të në për atë. Po nuk e kështë dëgju si fjallë u Si fjallë u qëkë e kam dëgju në atë dhe shtatën për sëri, për sëri dhe më thonë, më ka do kë, po të thamë ta shumë sinqeresht, gati e pa mënqme, që isho vlau, që kë oshtri me organizu për shamë në Kosovë, gjithaj oshtri, gjithaj o shtri, gjitha jo polici, gjithaj jo shërbim e inteligentën në një venë, na jena venë i vogël me 2 milion banor, për shamë, na kemi që në një formë, vjenë kë shumë kështë thamë, po të, tham, të nënshtruar, nga e, e, një, një sistem që edhe kur vishin me të rejë në shpetë nësër me në vishin kejtë, kushëre thë ishin, a, shpetem halal kofë dhe ke qenëru si shka kom qenëru o që më kanë rrejsh kjetë, më kanë bollama, po që farë që në runi mërë, po kur të vjenë shpe, mos kam ku të shkoj për i për i vlo, a i ma hen një herë, o në kur gjëmës mujqa, veshën pja ha dhe edhe bële, në, të din kejtë familja që që ato e kumë posë durimin, familje të emi më konë, smujta me bo ma shumë, dhamë bile hangra. Ka i shbonat. A i kur qyrët pasyre le të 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 Në vendosë më këtë për Zvicër mo. atje tje gjasht vlazën në Zvicër. Ti the, unë jam të shkëtu. Jo, para se më këtë, dhe para se më këtë, unë e mora missione, po? edhe kisha ungarho, jenim, misione, edhe kësha... Ti unë nga kohë atje me misione dhe më dhonë. Në atë kohë u që këja nuk ishte hapur, mm -hmm. edhe unë e kësha qëllim dhe më thonë që po? dhim, të shohim, Të, të marri materiale, si është opinioni i mm -hmm. qëtëtarve për një forcë të mënshme, mm -hmm. edhe që ato për cilë pas taj ishte bardhyli që ishte i zonës ati e bardhyli Mahmut, ishte Dani në Zvita Ramadan Avdiu, ishte kushërini fëqiu e jem, ishme të kadriu që drejt për drejt e, kisha komunikim Contact. kontakt me të, sepse ata faktikisht për shkakt të babës mu mërën, se kam qenë një prej djemëve matrit asaj levizje, sepse ka qenë një konspiracion kogja i thelë edhe në kitë kontest unë ju thamë në laznive për vitri për shkojnë Kosovë, po ka mundësi që s'kthej në heqë. Nuk Hajde për hajrë. Edhe, thash, paramenot, thash, tash paramenot, tash unë e tashti me bo me ndohë dhe që kanë familje të am. Kosovë, unë e djallë, unë atë ko ju merë me, me boks, një farë një farë boksirë. 23 vjetë, më të mirën mosh, me fizikus, me mendje, me gjitha, me është marrë për neve, familje e madhe, baba i burgosën politikë, mësë me shku kërkun kër shluf, për janisi, unë e thash e pas ta ju bashkun edhe dy vletër tjere, baba e, edhe gjavit është i plagosun, edhe baba ka qenë i plagosun, po... Mm, dhe më thonë, katër, pes antarë premi familjes. Katër antarë. Katër, ti, ti me, me, me dy vlazën edhe baba. Dhe baba. Mirë, një djo lirin njësë tre që vjen për zvizës me ka pushë me shlu vajnë vet. e vetë. Zvizë të një vend e dimna, aja sigurisht ka qenë atëherë që shtu dhe mirë, se nuk është bokja për dy avdit. Pa, po, një, një vend që s'kanë luft që të sesh, që të të mir, e, të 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 Plagosi ja parë. Plagosi Katër herë plagosën bekim. Katër herë. Plagosi ja parë, se mande tri herë i bojë mund më Po mënona më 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 shkort mirat. Më hajde. ditën në mënesha më, më bojë farë burri, vishën shokët më, më më vizitu, me ngrit një farë morali, me majt një farë që edhe më plagosë nuk bënë kur që ishë më, më dorëzuhë e sene, se kështu e kanë trimat. Po kur me ta shpëtim vetën në i hapë jo, pasin të avan, thasha, a bre, do në sërish anë gjenë po, e u familë Mirë, po me që te, po du me që sinqert një këtë pikë, e, në momentin që te e shef që nga një plagë, nuk ka ndryshut diqka të ti, nuk, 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 nuk e në rrujet. Nuk ka thy s'paku po, moralisht. Për 90% ta ka ndryshu besimin në vetën të anë. Po në përvej pra të mëdhaja, duhet shumë dërim. Po fitimi gjithës e si që vjenë dhe sigurisht që pa gjak, pa plagosje, pa ta dëshmorë që sëtë na egzëm lirin falë ty në, pa ta të mi që sëtë unë ju në pa ta e kam pas fatin e keqë në shtau plagosë një herë, pës nuk e ka një gjëmtyrë trupit, na nuk e kishëm këtë lokë sëtë mullë në këtë të avullina me bojë misionin 2022 Edhe respekt për gjitha ta që ka kanë bo për Kosovën, edhe me pushk, edhe ata që e kanë ndihmu, dhe me thonë format ndryshme, sepse lufta e Kosovës e dini mirë që është ndihmu nga gjitha ont e botës ato ku ka pas Shqiptar me gjitha mundësit që i kanë pas. Përkondër krejta tyre përpjekjeve të një armikut poshtër që skalon dher patrokit të më munu me servilizu e me i me i ështinë në listat e veta, apet i duldi kërsh i thet jo bek. Po më ndërson çfarë motive duhet të më pas një njerëj, një djalë i 23 vjeçar që më plagos katë herë dhe më kthej pa në luftë. Sa so shumë katë herë. Po, njëri kur... Po, rastësisht po, një herë mund rastësisht në luftë mund të plagosësh, mund mund më vra. Po ku e din që e plagu 3 herë? E po rrezikon për të katrën. Ose e plagu 4 herë. E po rrezikon prapë për të pestën do të me qenë një, një motiv i jesh zakonë shumë. Po nëse në së tip me, me plagosin e parë, do me thonë si e vra. Po se do të mu vra me dytën e me tretën, e me të katërën. Po i ke dhonë mundësit, do me thonë, se... prapë, është e interesantë, kur ti plagosin e katë herë, do me thonë, ti po përla vaqo On... është për ditë me meni... një. Po ta tregoj një detaj, do me thonë, herën e dytë kërë plagos, jë plagos në, në fshatin tim, do me thonë, në, në, në Oshlan. Oshlan edhe jem plagos bukur kesh një, një plagë dhe në pjesën, është plagos zavëvencijem si Sefa, edhe është plagu keq, ju kumë bërtit u shtarve në tok, unë në para në tok, ju më qu, e kumë kap sefen që me tërhek për i qati pozicioni, sepse në momentin që ata ndëgjëshin zhurma ose britma që të ka rokë për të përshemull, ata vazhdojshin granatu me, për një të në venë. Edhe veç e kisha qëlimin me tërhek atë për i qati pozicioni. Në momentin që unë e kumë kap sefen që shtu, ka shpërstri tjetra. Edhe veç e di që këmë bërtit, o, oh, më kapi edhe mu. Ka morë t'i plakë? Merë në sejfe të tërhishnë, o në veqë e këmë pa që më ka lagë shpina, se në ato momente kër t'plagosësh, e din ata që e më plagu, është se kërë me shti gishtat në rrimë, kërë nuk e di ku në cilën vend pjesë të rupit ka rosh. Edhe kam shku mu trajtu bashkë me sejfe në spitalin e Likovsit, të nësërmen, kom vendosë më kësuj po e thu pëse ke mujtë më edhe herën e Motivin që të me ditë, motivin që... Edhe tash... O Merë informata murrize dhe shkupi se erdhe më më vizitu dhe i thashu ne du me shku, se te ja je normal të ja pishe vetën në qëfar gjendje je. Edhe doktor dhe me thonë ka qenë Fadil Beka, ka Ame. qenë e, e, Naim Bardici në atëku, edhe të lutna më zbo filma, sepse nuk jetin gjendje dhe edhe i pengon të tjeret. As ata, as shkupi e murrize, as Sulejman Selimi, as Amilu Shtoku që, që i bëshin përpjekë i më së më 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 shku, nuk e kishin idejnë që ka po mendoj i kisha një 63 kg eksploziv, dhe me thonë në zyre, që i kisha pregadit me avdhon dhurat shkive ma si vinë që të në propozicione, edhe the isha une me dekë, pa javdhon ja që atë dhurat është marre. Shtu që jëmë këthy, dhe këtë që më me ka qenë që ato njësi të ofrunet të, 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 të mës me ilan, dhe me thonë shkjetë. Dhe me thonë Nga jo nga jo aktivitet që e kemi bo, ja u kemi vendosë dhe me thonë serve në pozicione që e kemi ditë ka hmunën me orë dhe është aktivizu dhe me thonë nga është pjesë që është trajtu, është trajnu, është aktivizimi lëndës që përtyse nga Dhe nga jo ku, dhe me të referoj një historisë të ashtë ata thonë vetë që janë 43 shkjet vronë në shqitorin e është lanët kur kanë ardhë, sepse kanë, kanë ardhë dhe ato, të gjithë është të rakë. Dhe këto po flasëm për një luft mes, mes ushtrisë sërbe dhe dhe dhe, si dhe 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 në dhe prej i në dhe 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 Me kysht, trup. dhe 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 kam ishi kërë um më trajton mu në Libovet, sepse na tërhjeqëm pas taj prej, prej, prej fshati. Dhe kjo kë, është taj motivi që njeriu vetëm duhet këtë vullnet madhë për lirin e venit dhe besoj që forca vjen nga mbranda. Ja kur vjen nga mbrenda. Aje që e thash që gjërat e, e, e mdha kërkojnë dorem, atëherë duhet të kesh dorem. Tiks, Bik, sot jemi data 29 maj e, e dijele. Që ka të më thonë që ka datë për ty, 29 maj? Kjo datë për mu është mjaftë të veçantë, sa është krenare, është shumë edhimshme, përshka këse në durët mija është vra 20 veçarja në nënshyti, ka qenë fëmi i Sadik Shuitit, ku të tafër ta... Edhe është interesant, sepse në atë ditë ka qenë luftimet të repta në tri pozicione. Nga pjesa përëndimore që ne quajmë Mitrovic Skenderaj Vojtesh, nga pjesa e lindjes dhe më thonë Taraja i Vushtre, dhe nga pjesa e veriut që vishin nga Mitrovica, fshati i Perqë, ku edhe plagoset Adnani. Nga këtu të gjitha pozicione kemi pas granatime e luftime shumë të repta, shum. bil edhe me municione të ishqyqëm në atëku dum-dum, që u krejkën e përshtypi që shkjetjen qëtu. A, fër shumë. A, i dy tërë herë gjatë rrugës. Edhe më të thretë vetë në radiolidje, se të komandantë jam pak i plagosën. Po, ne ndëgjoha fonetikën e tina që adnani nuk është taj që fleta shtu. Po, ne kemi kriju qasi forcet të oshtarë të njësi speciale, sepse kur i kemi formu, tash po dalë të formimi, mm. falem që po përkëtë ashtu. I të ka lidhje? Më është besu ajo dhe tyrë, ka bisedu komandanti brigadës e në vërëruqin, me ramane këtë dhe në fund fare më është besu, e kemi kriju një njësi speciale. Një, e kemi kriju një njësi speciale, duke i marë më të mirë të brigadave, dy dy brigadave të batalioneve, dhe nga i formacion që ka qenë ma shumë se në qenë, në mas të trajnimeve që i kemi zhvillu, kanë gjelë dhe më thonë kjo pjesë që kanë qenë edhe disa kritere. Në atë po e quimë sot njësi speciale, njësi speciale mund të tush njësi elite, për shemull në Evropë, në Amerikë, ku i zhvillojnë trajnimet me vite e vite, edhe dhe në tasë, por në përru që kënë ishte speciale. speciale. Ishte speciale sepse ishin djemët matri edhe kanë qenë kriterë tjetë moshe atë saktuar, i pamartuar, martuar, jo duham përës edhe mundësisht këtë edhe një certifikat edukimit sepse është shkretë ndryshe me e, e, bisedu edhe me idhën dhe tyra dikuj që i ka posë gjithë kohën pasë shënë në pa ofendime ose tjetëre të me, me dyshat. Në kisha një ide që të kriojmë një njësi elite, zhvillojnë një luftë, një luftë, dhe me se sa të kryojmë një përshtype që ne do të bëjmë një luft frontale, se s'ka pas mundësiu që ka të bëjmë luft frontale me Serbin. Më përja shtimë kosharja që kanë qenë pak më ndryshe, e kanë pas shpinë në zetë, e kanë pas municion, e kanë pas mjeku, e kanë pas ushimin, e kanë pas krejtë. E ndërsa neve, unë e besoj që njësi i elite, si kur që kanë qenë shqiponit e zezat, tigrat e zitë, në bri, ne, Kjo, kjo ka qenë ajo uh, uh, ideja e bekemberishës që të kërjojmë shumë njësi në Kosovë me numër të vogël që kanë mundësi të jetojnë dhe me thonë në një hapsirët për bashkët dhe në momentin që ushtarët jetojnë bashkë, ushqehen bashkë, flejnë bashkë, ata nese nuk e të ratojnë njëri tjetërin, ata në pozicionit do të ndihmojnë njëri tjetërit, po edhe nëse plagosit nuk do të alertë plagosën. Po nëse ti për shamo vetëm bë lista i kam 400 ushtarë dhe ata janë me familjet e veta dhe fillën lufta. Të shpëtim, në këtë rast po flasëm pa dorza, po nësë në jemë familje, dhe kanë fillu Serbet me marë një, një ofanziv, një ofanzivë, unë e kanë për obligimë fillimisht me strehu familjen të emë prej riziku, ja, dhe pasaj më këthy me luftu të ti. Sigurisht. Kje ka qenë ideja e, e, e Bekim Berishës, në atë kohë që është që është bisedu, dhe më thonë bashkë me rasimin, këqinën, shkupin, murrizin, me, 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 këta shokë që veç kemi, kemi fillu pasaj. Sa ishte numëri i nësisë speciale? Ne fillimisht kemi qenë, do më thonë, 43. 43. Fillimisht kemi qenë, ma shumë se një qenë, pas ta i në reduku qdo të ditë, kanë qenë ty... disa trajnime këgjat e... të fështira. Të kontaktu ty që është plagos, ushtari. Në thiri vetë, në thiri vetë Adi, edhe Adi. ta komandant ta ju në pak. Ju më dalë... Na Shush... kemi e fotografi në të rëgjia të Qysh... lutën në të përcilë, na ka orë një, një fotografi që besoj bejk ti peshek të një fotografi që... Kjo është fotografi për, ka... për muthet, muthet, muthet shumë, edhe unë e di që shumë ka shumë dëshmorë ka Kosova, po dëshmorë që kanë ra në beteja, dhe me thonë, në Sjad si Bekim Berisha, Bedrishala, e shumë që i kam njoftë, se si kanë njoftë, edhe meritojnë, meritojn, dhe me thonë, respekt që emri tyre të lartësohet në epidestarin më të lartë, të mënë shumë që eksistën, sepse pa gjakun e gjithë tyre dëshmorve, nësët nuk, nuk do të ishëm të E kuptova që u plagu thell, u plagu rran? Edhe kur shkum ato, sa një parë që e thonë të ushtarët, ka qenë këto dritare dhe dyrë, hishni që ka ka gjamë, edhe shtini dikon koridorë dhe më gjunë një diqka përmi, sepse nëse shpërthe një granat në borë, ma shumë ju lëndoj një uve dritarët, se no. sa që do t'ju në lëndojnë pjesë të granatës, se pjesë a granatës mund të shpërthej edhe të përfundoj në borë, po shpe, shtypja që kriuhë, dhe më thonë, nga shpërthimi granatës, kërsasin dritarët edhe ju binë në në përftyre, ju binë në për trupe kështu. Dhe në momentin që i kemi uh, uh, hjek gjitha të dritarët, atë nonën e kësha ndorë hala. Po, ja pash që ju këshin uh, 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 zbe pak buzët, ju këshin fillun edhe sytë uh, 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 në shqe që edhe ju këshin uh, në zverdë, uh, dhe thon, më thonë, në thojmë sajtë, Atërë e kuptova që këj ka gjakderët mbrenshme edhe mi pas një salë që ato është gëgja fështirë me boj intervenim. Dhe unë ju këmë drejtu kushtarve ata që kanë qenë ato në ndhomë, i shala dhe ne kemi këtë fatë si kur këlluan me dhonë jetën për Kosovën, që mja përshu ati në mesajsh dhe risa e disha që është gjallë që ti je luan, gjallë 20 vjetë, më vradu më thonë përpjeke për lirin e familjes tanë edhe të shtetit tanë, këto, dhe thon, Nuk ka mos oblime. është është, është diçka shumë e madhe. Bik, kur të kanë dalë lët, nësa të kanë dalë nëherë, në i në moment, sa këtu unë Në kemi qenë... Në kemi qenë... Në kemi qenë... Në kemi qenë... kemi qenë... gjallë dhe kemi jetu. Po. Oh. Edhe sigurisht që edhe kemi qajtë, edhe kemi... Edhe, edhe kemi... Edhe kemi... Edhe kemi qesh. Uh, sigurisht që... Njën për momente. është Adi, sepse sa dëshë, uh, të dhe që u munojshë atë përmbahesha edhe të transmitojja të ushtartë që ne jemi të fort dilke nga mbrenda, edhe kur kom ngell vetëm, pastaj vetëm me trupin e adit, atë jom shfryjë dhe kom qajtë këtu si një, si një fmi i vogën. A është ti me dollë lëtë komandohet para ushtarëve shtë... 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 të vetë? A është, a është? është emocioni Po është pak shtirë, sepse ti gjatë gjithë kohës ke ligjeru edhe ke mobilizu. Dhe në moment saktun, ata kuptojnë që shpirë që jëtë në këtë moment, po është njerëzore. është njerëzore dhe nuk mundë me i ka sajna. Në kemi pas pe... momente shumë të shtira, për shamull, gjatë gjithë kohës, kemi pas rras për shamull, kur kemi ardhë një unikë në përforcim, dhe ndërkot ashtë të përsëri kemi shku në Shqipëri, sa herë e sa herë kemi shku në Shqipëri, nuk kushë më sa herë, po kemi shku shumë herë në Shqipëri, me qëllim furnizimi me armë për u kën, dhe kemi taku familjen brezin kufitarë kanë qenë shumë shok dhe më thonë që edhe janë, janë gjallë, thëtë gani Ferizajt është gjallë që ka qenë bashkë me, me mu, edhe ti nuk ki mundësi të shkojsh të misionin tanë dhe të lesh një familje dhe më thonë me fmi në malë, midis dismali që edhe në Kosovë edhe Shqipëri i dojnë shtatetorë me hecë për me shkuni një, një shtëpim ma tafër. Ata këshin rrugë për Shqipëri, sepse e kuptonin se nuk ka ma jetë në Gjocaj, jetë kanë qenë të Gjocaj. Edhe ka qenë akoma para pa, pa terën tokë. Dhe në shumicën e rasteve kemi kalu kufiri natën, po ka pas raste që kemi kalu ditën. Këtu ka qenë vetëm gati e, e, mbramje, edhe ishan kryt kolonës, ka qenë ndjeri begriza, ka qenë mortaja që rranë koshare, blerimi, bashkimi që janë gjallë ashtë nga peja të shqiponjeve të zeza, në për të asaj familës, që ku nashkoj shumë shqipëri për me qërëllën fornizimi, edhe duhet pa tjetër me marë familjen me vetin. Momentin që kemi kalur, ne i thëjmë asoj zonës neutrale, që nuk është asë Shqipëria, asë Kosovë, ka qeni farë pjesën vërhoqa që i pas lavru, me, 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 me kje, me kvaje, oh. me natë ko, ata në vrej neve, dhe pa bona i zhurën të madhe, Po ne e shti dore mrapa dhe i tham ga një nues fut në nëmal me fmije, me familje edhe flasë, sepse ata nuk ka mundësi me në ndëgju, për kundër që jone i vrejshat që, që janë të lëviz. Për, për momentin, kriua një përshtypës që janë do farë glia, do bredha, do oh. pisha, po kërri parë që po hecin, të ashtë jo pisha nuk hec. Pisha që hecin. Dhe kom vrapu në momentin që e kom kuptu që nuk mundën më në panë një pozicion. Këta veç fillun me hyj në, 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 në mal, me hyj do më thonë në, më, më, fshe, më fshe. Për mja u që atyre ushtarve që ishin dalë prej C2, prej e, e, pozicionit për me, me, me na n, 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 sulmuneve, mm -hmm. unë u dëshke pa tjetër me atërhik vëmendje prej fmive, prej familjes. E ka qenë moment shumë i fështirë, se të, të tjesh me, me më, në, pjesën e komunitetit, me civilë. Edhe më kesh mundësi, jetë më s'kesh mundësi me bë aktivitetin tënë, është sikur të t'jesh i prangosën. Dhe në atë momente këmë pa një pozicion që ka mundësi për shamullë në me vrapu shpejt, edhe vetëm këmë ramë pozicion, ju më drejtu në, në drejtim të atyre që po vinë, edhe këmë shtënë. Ata pas ta jenë merë me mu sigurishtë. Ndërko ka arë dhe begrizan për edhe familia ka shpëtu. Edhe jemi një shumë mirë që kemi mujë, do më thonë, atë familje të tham e morëm me veti me shpëtu, që që ka deshti me në ndodhë. Bek, e, kur të ka dok, ose kur ju ka dok juve ushtavët u që e vogërë Serbia? Sa Se, ka një moment këtë dokët e vogërë, ti nuk një për ty. Këtë këptim, beton, këtë këptimin, këtë këptimin, këtu për me përdosë. E vogërë Serbia ka qenë kër është dënu Adem Dëma 28 vjetë edhe me busqeshje ka shku në bërgë. Për mu, e vogërë ka qenë Serbia kër shumë babalarë tonë kanë vujtë në burgjet e Serbis për kauzen e së drejtës, për liri edhe, edhe, edhe shtetë, Edhe më vjen këtë që një pjesë të tyre nuk e kam pas këtë fatë që kemi unë e kemi në ti sëtë, se në ashtë ta kam bo ma shumë së e ti. Po ata nuk e kanë që të fatë mi gëzu këtë liri, mi po këtë ndërtime që kanë dohët mas luftës, mi pa dhe këtë zhvillim, na kemi qef mi pa Kosovën Zvitërë, mi po Kosovën Evropë, po me shkopë ma gjekë nuk radhiten që kjo Kosovë, sa ka dalë dhe me thonë nuk për logajtëm kone në Mekistanit, se s'ke pasa se kompetencë të, të nënshkrimeve edhe, edhe të ndryshimeve, po për që të 2-13 vjetë, 4-13 vjetë sa o bënd, ashtë në mështë të mëraj, unë e vlerësoj që ka hapsirë me kritiku, po është bëhë gëgja shumë. Sigurisht, Bek, që a kimi thonë të rive që përna shohinë 23 veqarë, ku në këtje kërë ka pushkën? Ata shkemi djemë të ri, vajzat të reja që shkollohën, zhvillohen, e lëvizin këtë botën, po a lëri si nësë dhe kemi. Qëka kështë të tonë të për u që ken, ose DVU, ose të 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 që kanë, të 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 është, të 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 dhe të jetë gjithë përfshirës të më thonë në 7 zona që kanë qenë. Nuk ka qenë shumë e fështirë, sepse 7 zonat kanë pas brigadat, kanë pas njësit, batalionet, kanë mujtë me ofru materialet edhe me numër të shtarve, me fotografi, me inqizime dhe me dalë një grumbullimi, një materiali që fletë për historin e shkurëtër për shumë të lavdesh me të që kësë dhe nga jo ko të mund është me bo libra private, personale, së dush, edhe Bekimi, edhe Hasani, edhe Iseni. Kjallë ngelin evokime të uja personale, por një liber gjithë për frers, më thonë, të asoj kohë, kishë ndiku në shkolla tona, sepse në të garantoj që kishën mi ledhu se cili. Na shpeshtojmë që generatat e reja nuk janë shumë dhe menë shumë po e ka dëshmu evoluimi i shoqërisë që çdo gjeneratë që vjen del më e se na. Sigurisht. Edhe në besoj që këto gjenerata inshallah nuk e kanë asnjëherë fatin me luftuar me sakrifiku për liri, po inshallah e kanë fatin me usfidu, me inovacionet që vijnë për ta dhe me zhvillu këtë vend, me integru ushtrinë në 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 forca ndërkombëtare siç është NATO dhe me çën kapacitetin në universitetet e botës. Ky është mesazhi për për mua i em për rinin që ata ta mushin kokën dhe me kokën e tyre të luftojnë. Që kjo është porosia. Publikit dashë, që ta janë ndjemët edhe, edhe, edhe vozja tona që e ka shlu këtë vend që sa më të u që anë këtë intervjistë bikë me i posë mësafirë si kur ti që shtu gjithë ka dy i kësha mojtë emisione dhe më thonë ki, ma ki letësu punën qatë shumë e kumë posë qatë letë një më një qatë mirë sa so që nuk pëndjej ose pëmëllime që pokryjët ka shpejtë Onë vetëm e, një porësi edhe një herë për përësërisë më vjenë keqë sepse shpesh herë kumë po mësafirë të, të, të juj dhe, më, nuk ka mundësi me i përshqita ashtë i 20.000 vetë me i marrë edhe me i këto për para. Unë e bësaj që ishtë dashtë me qenë zëri i, i, i tyre dhe më vjenë keqë dhe kërkoj falje nëse, nëse dikan e kam, kam lëndu se e kam ofendu me përja shtimë ata shpijuna që asni ashtë kërkoj falje, sepse gjithë jetën ka pas i shalla në pakohën pak se kalojna ma shpejtë. Në kanë dëmtu shumë por na nuk e në mundërzu asë njëherë edhe kështet ka me hezë për para. Unë e këmë thonë edhe një mision tjetër, fati popojve të vogël, ka 2-3 milion si kur janë e përbot, janë e mshirën e së përfuqive të mëdhaja. Dheshtëm, zdeshtëm na për politikat, gjost, politika, strategjit, mëdhaja, falë zotit që jena mish me Amerikën, Amerika me e forta edhe na gjithësësit që kemi realizua aspiratat. Nuk kemë nevoj sot shumë patriotizm, sot kemi nevoj shumë punë, që e thashtë edhe maheret për djemë të ri në së të tri vjetë, me mu shkryt kapacitetet dje, sepse ata në vynë, ata kanë mi përfaqësu Kosovën, kanë mi përfaqësu ushtrinë, së ushtria nuk ka me luftu me kalasha, po ka me luftu me drona, ka me luftu me ajtia, e ata ta kemë parasysh për shkak gjakut që është dertë për këtë Kosovë, ne sa jemi të lirë dhe dohet të bëjmë gjithë atë që e, e dime dhe munëm që të qojmë në ven amanetin e aty në që e ndra. Bek, nuk kam qëra pa o këthyrë pak në 2012, dhe jela ka funi i kësa interviste, e, se fudmi u tajtove, e, dhe më thonë, i regolove plagët e luftës, me shëndet ekipos, e ki pas një intervenim, që shqita që me shëndet, a pi... Unë Te e thema herë dhe më po, thënë, jëmë plagu 4 herë, po, një pej rase vëshë kërë këmë shkel minë në Shqipëri, Kosovë, Malzi, Shqipëri, është në piramida të një vartë rekonshë, po, edhe o jëmë trajtu në spital Tironës, po, ka orë helikopterin a ka marë, ka qenë Izbala dhe Sali Lajqi bashkë me mu që edhe ata janë të plagusë, Sali Lajqi ka qenë shumë rani plagusë në, në pjesën abdomenit, edhe Isa ka qenë pas taj sepse unë kërë e shkel shkelme, ka mu më ka rogë pjesën e poshtme, uh -huh. Salijin e ka rogë pjesën abdominit, edhe Isbolin e ka rogë në kryin kokë ka artë helikopteri nga ka marë, duhet publikisht të falenderoj Shqaipin, sepse në atë numër e kisha kontakt, e kom thirë Shqaip mujën 4 mëngjesit 3 gjysë natës, kom thonë jemi të plagosën, në nuk ka mundësi nga me shpëtu për po sa i ty në plagëve, përsa që rrështë ali lajqës e i ka ndalë organet e, e, e ndjeshme jashtë, nëse nuk intervenan dhe më thon, me thonë me helikopterë cilë dhe rrugë që e marëm na, edhe nëse rezikojmë për ka hatu mina me shku në Dugazhen, edhe mu këthy këne na i dhe thonë në Ntropoj, neve na vynë 7 orë në kushtë nërmale, e jo më me këta të lagusën që jemi na vynë 10 orë më torë. Aja ka marë mësajin, ka arë helikopterin, a ka marë në ka trajtu. Dhe nga jo ko mu tashmë kanë ngelë edhe disa pjesë që unë nuk e këmë ditë heqë. Ndërko filova dhimë, filova dhe me thonë dhimë pa durushme, në merë në aktiv me sportin, edhe shkova me boni në inqizim, tha, duhet pa tjetër Njënështur, dhe një operim, vërësion. se ki pjesë të ekri, thaj dhe vëraj. Shkova i një ka, falenderit Florin Ramadani, është një doktor kirurg, vien, po në në vjen, po vjen edhe vikendave në Kosovë, m, ka trajtu edhe po besoj që edhe pak dit, kam me qenë për dit edhe ma mirë. I bojsh me shtetë plak të liris. Tash, në dimin e të tre. I bojsh me shtetë plak të liris, tash të, e, të këtu plak, tash pas luftës besoj që është pjesë e ndijesh me e ja, se të këthen atje prap e ja të rekon që i kur ti i të rejtu sigurisht, në të shumë shëndet. Bekem ty edhe kreit, dhe krejt ushtarëve të uqekezë atyre që janë invalidë, dhe atyre që ka nevoj për të ratëmonë në ndryshme. Isha Allah mërzët, këtu plagë, nuk kanë më përsejit më të asni në këtë venë dhe lutëm që gjithdo ushtarë uqekezë të jetë me shëndet dhe ta ketë me qenën e vetë, në familjën e vetë, në shtetin e vetë, për cilin luftoj e dirë dhe, dhe, dhe gjakë. Komandant, me kem shumë të falendeje shumë që ke qenë sonë dhe pjesë e këti emisionit, sepse une ka loa shumë mirë, po besoja dhe publiku ju, ka pas nevoj me ndegju këtë stori këtë këto rrafime, ndashtë ta për dikon mund duke në film, apo janë gjarje që kanë doldë këtu në venin tonë, që sot napim, kanë i Golden Eagle, Made in Kosova. Shpete mune, kur ju shpjegoj djemëve, kam të redjem nusën në familje që ka darë zotë më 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 Ju shpjegoj për, për atë kohë, sigurisht ju do këtë film, po ajo më stishte ajo kohë, edhe më stishte kjo sakrificet djemve dhe ata djemë që janë rështunë në ato tri shkronja që i thash ma heret nuk ka nevojt ta merë mëritin bëkime sa Sanja Zyseni, por u që këja, edhe lëst të gjithë qytetarët që në vetën shqiptar me gjakt pasër dhe flasin shqip, që mëst identifikojnë të tri shkronja me, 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 me gjera që nuk i takojnë, individ mund të ketë dhe do të merën që shtetë drejtsis me ta, po jo ato të rishkonja tarta të shtriqë limtarët Kosovës që për herë të parë Kosovë e ka pasë, sot kemi dëshmorë, sot kemi ushtarë, sot jemi të lirë dhe jemi në shtetë. Nuk ka shtetë pa ushtri, nuk ka shtetë edhe liri pa gjakë e pa dëshmorë. Dhe kemë, që më shumë? Në hikë në asante. Falemderi qështë. Falemderi shumë i ti edhe lutëm që të shimi për të mirë edhe për këzim. Ishte I shtekme atimet pas ty dhe i zdorështar që kemi këtu. Falemderi shumë. Falemderi. Maket e në pas pak.